Përshëndetje, doktor. Kënaqësi, ne po bëjmë një tur të selisë Partisë Demokratike për t'ju treguar demokratëve, por jo vetëm, edhe publikut të gjerë, se cilat janë ambientet dhe njerëzit që punojnë në Partinë Demokratike. Sigurisht ju jeni kryetari i Partisë Demokratike dhe ka shumë më tepër kuriozitet. Kjo është një zyrë e madhe, me plot dritë, me plot hapësirë, ku ju kaloni shumicën e kohës tuaj. Vazhdimisht unë vëre që kjo tavolinë pune është e mbushur plot e përplot në mënyrë të çrregullt me dokumentat tuaja të punës. Pse e keni zgjedhur këtë formë dhe këtë mënyrë? Kjo është një traditë e hershme e të cilën e kam patur edhe kur nuk kam qenë politik. Pra edhe kur ishit mjek? Edhe kur isha mjek studime. Po? Unë kam punuar gjithmonë. Po. Kam shkruar. Dhe zakonisht duhet të dokumentat që kam duhet të dobësohen, të zbehen shumë në memorje për domosdoshmërinë imediate që unë pas 3 muaj shtazam kalon një kohë dhe pastaj bëj një pastrim të përgjithshëm repar a zero, e filloj nga e para. Por gjerë në atë kohë i maj, nuk është se në këtë ta quajmë pa rregullsi nuk ka dhe rregull, sepse unë paka shumë. I dini se ku i keni? E di. I gjë jo kaq me vështirësi, i gjë. Sigurisht më don më mirë të ishte ndryshe, po ja që është. Edhe kështu dhe kjo më duket se të ndryshoj një ta quaj një praktikë që ka 10 vite. Nuk jam vetë. Po, dhe në fakt unë duhet ta them që me raste kjo tavolinë pastrohet kur ka në intervistë të rëndësishme televizive ose kur do bëhen në një spot ose foto. Tani, ajo që bie në sy, doktor, këtu në këtë zyrë, përveç tavolinës madhe të punës, është dhe kjo biblioteka mbrapa, dhe biblioteka duket se ju shoqërojnë ju edhe në zyrën tjetër që keni patur, edhe në shtëpitë tuaja. Kjo bibliotekë dhe disa elemente, nëse mund të më tregoni diçka nga këto objekte që janë këtu, që kanë një lloj vlere për ju. Ose tani, unë kam qenë dhe mbetëm gjithësi i lidhur me libra. Po. Kjo ka qenë paka shumë, po ta marrish. Dhe libra kam patur, ose edhe kam bledhë, dhe më kanë dhuruar, dhe më ka shumë, kam patur shumë. Në këtë aspekt mund të them se këto janë 1/4 apo 1/5. Tani unë lexoj më shumë të digital. Dhe blej në Amazon, blej në Kindle. Blej në Kindle ose në Amazon, lexoj. Nuk jam i kënaqur që lexoj kryesisht në iPad? Në iPad, sepse sado që i njëjtë është, po prap libri në dorë është më shumë. Për mua. Megjithatë, lexoj më shumë në Amazon sepse libri në dorë kërkon një pozicionim, kërkon një diçka më të veçantë, kurse këtë ke kudo, në çdo kohë, ka avantazhet e veta. Ka avantazhet e veta. Ky është këndi ku zoti Berisha punon, edhe mirëpret njerëz për takime më të shkurtra, po për takime pak më të gjata, ulemi tek ky këndi këtu, dhe në fakt këtu janë ulur që nga personalitetet më të njohura, shqiptare dhe ndërkombëtare, por gjithashtu edhe demokratë të rinj, edhe student, edhe njerëz që zoti Berisha i mirëpret me shumë kënaqësi. Pra këtu nuk është se ka një filtr për njerëzit që vinë dhe ju takojnë, doktor, apo jo? E hapur, zyra ime është e hapur. Ju jeni të hapur. Pa diskutim dhe përpiqem të pres sa punë.
Po, është një zyrë e arreduar thjesht, do thosha, ka dhe një tavolinë të madhe këtu për takime. Kur janë më shumë. Për takime pune, jemi këtu tek tavolina me kariket. Megjithatë, momentet bukura në këtë zyrë, unë mbaj mend gjithashtu edhe celebrimet që kemi bërë me gazetarët, që mbulojnë Partinë Demokratike dhe konferencat e kryetarit, që kemi festuar ndrimin e viteve ose atë atmosferën festive. Po, doktor, kjo zyrë për ju, gjithashtu nënkupton që ju është ambienti ku ju kaloni në fakt më shumë kohë. Ju e pëlqeni që të qëndroni në zyrë, doktori edhe gjatë fundjavave është këtu përgjithsisht edhe është në kontakt me demokratët, por edhe me publikun përmes ekranit. Punoj. Kohën që punoj, në zyrë punoj. Unë jam e bindur që edhe në shtëpi kur jeni duke lexuar ose duke punuar në ndonjë kënd. Ajo nuk ka diskutim. Një lloj si këtu dhe në shtëpi. Po. Ja, unë ditën e kaloj përpiqem të punoj sa mund. Materialet, në probleme, lexoj. Shkruaj. Unë kam një, do të thënë, në tërësi, gjërat i shkruaj. Në tërësinë e tyre, pavarësisht se nuk i lexoj pastaj, po ato janë të shkruara. Nuk i riktheheni shënimeve? Jo, domethënë, mund mos lexoj, mund maj fjalim pa lexuar, mund flas pa lexuar, mund edhe por jo pa një tekst paraprak. Si rregull, ka një tekst paraprak. Gjithmonë e keni patur. Në fakt, në këtë turë të selisë Partisë Demokratike, unë dala edhe tek sekretari i përgjithshëm, zoti Noka, dhe pyeta atë edhe për sa i përket një lloj shpresë dhe motivimi, edhe për ata të rinj që do ta shohin këtë emision dhe këtë turë sot. Për të ardhur dhe për t'u përfshirë, doktor, a mendoni që është e rëndësishme që të rinjt shqiptar ta shohin ende me shpresë Partinë Demokratike dhe politikën shqiptare, pavarësisht nga të gjithë uljeve të fundit, do të themi, dhe mërzive dhe disfatave që kemi kaluar? Të rinjt shqiptar, mendoj dhe besoj se kanë shumë arsye për të pa tek Partia Demokratike forcën kryesore të rezistencës ndaj regjimit, ndaj diktaturës autoritare aktuale, e cila në dallim nga diktatura totalitare e pranon pluralizmin, por e shtyp pluralizmin, e cila një lloj si diktatura totalitare, të gjithë pushtetin e ka të përqendruar në duart e një njeriu, e cila në dallim nga diktatura totalitare ka një komunikim intensiv dhe maskon karakterin e saj autoritar, e cila zgjedhjet i ka në fars dhe liritë dhe drejtat e njeriut nuk i ka në agjend, përkundazi i shtyp. Diktaturat autoritare, me shtrimin e zgjedhjeve në farsë elektorale, nuk ka shans që të largohen me votë. Ato largohen me protestat fuqishme. Ato largohen kur qytetarët vendosin të marrë në dorë fatën e tyre. Diktaturat autoritare kanë një lobim të fuqishëm ndërkombëtar. Por, me një punë intensive, opozita, shoqëria civile, mediat, në një komunikim intensiv me faktorin ndërkombëtar, arrin në mënyrë të pashmangshme, jo të menjëhershme, të zhveshin
totalisht para shqiptarëve dhe botës këtë regjimin autoritar. Pra ju po thoni se ka shpresë dhe se njerëzit duhet ta gjejnë brenda vetes këtë... Kjo rasti Erion Velis Po. është një rast, nuk ka rast më damkosës dhe ftoj çdo të ri ta studiojë. Erion Velia një vit më parë ishte superstari i regjimit. Jo star, superstar. Ishte njeriu më i preferuar edhe për disa të huaj. Ishte galanti që nuk njifte asnjë lloj kufirin pushtetit e tij në Tiranë. Çfarë nxori qëllimi i opozitës e gozhdoi atë. Sigurisht Edi Rama, ai kishte filluar të bëjë problem për Edi Ramën se për shkak të rivalitetit. Imagjino që ata këshilltarë që dje recitonin, marrin ligjrata kundër Erion Velis dhe për ekzekutimin e tij politik pa e ndëgjuar. Pa e ndëgjuar. Se ajo që ndodhi ishte ekzekutim politik i tij. Para pak muajsh, ata kacavirëshin në drejtare të ndërtesës së gjykatës dhe skapit, në mbrojtje të Erion Velis dhe në sulme brutale ndaj prokurorëve dhe gjykatësve që i arrestuan. Për trit, për demokratët, për opozitën, kanë përpara një masë lartë, pa karakter, pa moral, dhe që nuk duhet përtojnë, nuk duhet fare, por duhet sa më parë përballen me ta. Dhe ju do të vazhdoni rrugtimin tuaj në udhëheqjet kësaj përballje, doktor? Unë jam në një mision. Nuk është çështje pushteti. Kjo është çështje shpëtimit të Shqipërisë nga një regjim autokratik. A duhet shpresojmë të rinjt dhe shqiptarët që kjo është ende e mundshme edhe me këtë moral disi të rënd? Nuk mund të sado të forta të duket. Kujto se komunistët e Nepalit, është parti komuniste ajo, por edhe ajo pranonte pluralizmin. Nuk ishte totalitare. Jo, diktatura autoritare. Ata dukeshin të hekur. Po, u provon një kalpsirë siç janë të gjitha diktaturat. Dhe këtu kemi të bëjmë me një kalpsirë që është vërtetë. Dhe shpresa sigurisht që edhe këtu ekziston. Faleminderit shumë, doktor. Falenderoj. Ditë mbar sot. Ju pafshim.